Në kuadër të investimeve për përmirësimin e infrastrukturës rrugore, Bashkia e Vlorës ka nisur një investim të rëndësishëm në zbatimin e projektit për rikualifikimin e bllokut të banesave në lagjen Partizani. Bëhet fjalë për abilitimin e disa rrugëve në këtë lagje, si Tartar Memushi, Fejzi Micolli, Elmas Deri, Agim Shuku dhe Dora Distria. Vlera totale e investimit është 22.739.440 lek. Kryetari i Bashkisë së Vlorës, Ermal Dredha, ka inspektuar punimet që sapo ka nisur për abilitimin e rrugëve në këtë lagje, një prej lagjeve më të vjetra të qytetit Vlorës. Nëpërmjet pamjeve të publikuara në rrjetet sociale, kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dredha thotë se ka nisur rikualifikimi bllokut të banesave në lagjen Partizani, që përfshin asfaltimin e disa segmenteve rrugore për të përmbushur kështu nevojat e komunitetit dhe të gjithë qytetit. Gjatë inspektimit, kryebashkiaku Dredha është takuar edhe me banorë të zonës, të cilët e kanë falenderuar atë për këtë investim të shumë pritur e që tashmë po bëhet realitet. Në këtë rrugë të lagjes Partizani prej vitesh nuk ka patur investime të tilla, ndaj përmirësimi i infrastrukturës ishte mjaft i pritshëm, por edhe i përshëndetur nga banorët.